mesër që mbushen 3 javë, që kur unë kam shpadur planin tonë me 5 pika, nuk është marrë asnjë mas. Asnjë mas për t'i dalë para të keqes. Edhe tani që e keqja po ulet këmbëkryq me numrin e lartë të infeksioneve, me numrin e rritje të fataliteteve, të vdekjeve, me krizën ekonomike që thellohet, sepse qeveria e kapur me presh në duar dhe kryeministri i kapur me presh në duar një vjedhje si kjo e inceneratorve, e ka mendjen që këto javë dhe muaj të fundit të vazhdoj vjedhjen dhe jo të ndihmoj njerëzit. Në qoftë se parat që kanë shkuar në këtë drejtim do të rialokoheshin, atëherë do të kishte para mjaftueshëm për planin ton, madje mund t'ju them me gojën plot do të kishte më shumë se sa ajo faturë që kemi prezantuar për këtë plan që shkon afërsisht 52 milion euro në muaj. Por me 52 milion euro në muaj ne do të jemi në gjendje të ndihmojmë mbi 100 mijë të papunë me një pagesë për 160 mijë lekësh në muaj. Me 52 milion ne do të jemi në gjendje të stimulojmë biznesin që të rimarrën punë ata që kanë humbur vendet e punës me jo më pak se 200 mijë lekë të vjetra në muaj për çdo që rimarrin punë. Me këto para ne do të mundsojmë që çdo mjek dhe infermier të marrë bonusin e premtuar nga kryeministri për ditës së parë të pandemisë dhe që se ka bërë realitet 1000 euro për mjekët, 500 euro për infermierët.